Ky djali vogël hyri me nxitim në komisariat e thiri. Arrestoni baban ti. Këto fjalë vu në lëvizje një zinxhir ngjarjesh që do t'i çonin oficerët e policisë të zbulonin një të vërtet kaq shtronditëse sa që jehoj në të gjithë qytetin. Brenda stacionit të policisë lokale, oficerët ishin të angazhuar në detyrat e tyre rutinë, kur një djalë shpërtheu befas në përdyer. Zëri i tij jehoj në përmure ndërsa i vazhdimisht bërtiste: "Arrestoni baban tim." Fjalët e tij mbartën një ajër dëshpërimi që tërhoqi menjëherë vëmendjen e çdo oficeri të pranishëm. Djali vogël duke i dobët, jo më shumë se 7 vjeç, duke bërë që oficerët të mendojnë me frikë ashpërsinë e mundshme të situatës. Mendjet e tyre nxituan duke sajuar skenar të ndryshëm, dhe nga frika se babai djalit mund të kishte kryer një shkelje të rëndë. Me zemrat që i urrinin, ata ju afruan me shpejtësi djalit të ri, duke e rrethuar me vendosmërinë e tyre për të zbuluar të vërtetën. Ata e pyetën për veprimet e babait të tij, duke kërkuar përgjigje për pyetjet e që shqetësonin mendjet e tyre. Përgjigja e djalit ishte koncize, por e ngarkuar me zhgënjim të thellë. Babai im është gjithmonë duke bërtitur, ai bërtet çdo ditë dhe kjo më trishton, nuk e duroj dot, shpjegoi ai duke shtypur lotët e ankthit. Menjëherë oficerët e përqafuan djalin duke kuptuar se babai i tij e kishte dhunuar verbalisht. Të shqetësuar për mirëqenien e tij, ata u shtyn më tej, duke e pyetur për nënën e tij. Përgjigja e djalit i mbushi edhe më shumë me trishti. Nëna ime u largua se nuk duronte dot më dhimbje. I bindur plotësisht se kërkoi një veprim urgjent, oficeri Michael, vet baba, u ul pran djalit të ri. Ai e siguroi atë për mirëqenien e tij dhe i premtoi se babai i tij do të arrestohej më njëherë. Djali me mirënjohje dhe shumë dhimbje e pa oficerin Michael me sytë e tij të mëdhenj dhe i shprehu falënderimet. Oficerët u përgatitën për një mision vendimtar, duke pranuar se nuk e dinin ende shtrirjen e plotë e historisë. Megjithatë, fakti që një djalë kaq i ri kishte shkuar vetëm në komisariat sugjeronte të paktën një neglizhencë nga ana e babait të tij. Të mbushur me shqetësim për mirëqenien e djalit, oficerët vendosën të siguronin dhe të investigonin situatën. Oficeri Michael mori përgjegjësinë, duke u dhëhequr oficerët e mbledhur në planifikimin e arrestimit të babait, apo të paktën të shihnin se si është situata. Hapat e ardhshëm ishin të qartë, duhet të lokalizoi babai djalit dhe të ndërmerrnin veprimet e nevojshme. Fëmia nuk e dinte adresën e saktë të shtëpisë së tij, por kishte shpjeguar se ishte pas një magazine të madhe në zonën e shkatëruar të qytetit. Kështu policët hipën në makinat e tyre dhe nxituan atje. Me të mborritur në shtëpi, oficerët vun re se ajo ishte një nga ndërtesat më të varfra dhe më të vjetra në lagje. Policët shkuan te dera dhe trokitën me kujdes. Për habin e tyre, ata e gjetën derën të hapur. Me kujdes ata hynë me armë të tërhequra. Shtëpia ishte vogël dhe qetë, ku i vetmi zë ishte tiktaku i orës në mantel. Oficeri Michael i udhëhoqi kolegët e tij në përshtëpinë e vogël derisa arritën në një dhomë gjumi. Dera ishte pak e hapur dhe ata mund të shihnin një figurë të shtrirë në shtrat. Ata hapën ngadalë derën dhe hynë në dhomën e vjetër me erë të keqe. Figura në krevat ishte babai i djalit në gjumë të thellë. Policët shkëmbyer shikime. Diçka nuk shkonte këtu. Djali kishte thënë se babai i tij po bërtiste gjithmonë, por burri në shtratë dukej çdo gjë tjetër veçse i dhunshëm. Në fakt, ai dukej i sëmur dhe i raskapitur. Një nga policët ju afrua shtratit dhe i tundi shpatullat burrit duke i kërkuar të zgjohej. Sytë e burrit u hapën dhe ai ngriti sytë nga policët me konfuzion, duke i pyetur se çfarë po ndodhte. Policët i treguan se djali i tij e kishte denoncuar në komisariat. Burri ishte edhe më i bifasuar tani, duke ulur në shtratin e tij dhe duke parë oficerët. Pse ishte djali i tij në stacion? Ishte mirë? Oficeri Michael hyri duke i thënë burrit se djali i tij e kishte raportuar për keq trajtim të mundshëm dhe ai duhet të vinte në stacion me ta. Burri u shpreh se donte të shihte djalin e tij, por nuk mund të shkonte me ta sepse nuk ndihej mirë. Michael ia bëri të qartë burrit se duhet ta ndiqte në stacion. Me ngurim, burri pranoi, duke kuptuar se policët thjesht po bënin punën e tyre. Ai u ngrit nga krevati dhe vuri duart pas shpinë teksa po e prangrosnin. Oficeri Michael vuri re se burrit po i dritheshin duart, duke bërë të pyeste nëse ishte nga frika apo diçka tjetër. Policët e futën burrin në pjesën e pasme të makinës së tyre dhe e çuan në komisariat. Dërsa po ngisnin makinën, ata nuk mund të mos pyesnin veten se çfarë po ndodhte në të vërtetë. Burri dukej shumë i dobët dhe i brisht, por pse djali i tij po e akuzonte për dhunë? Babai i tij gjithmonë bërtiste duke pyetur pse nëna e tij ishte larguar vërtet.
Ata shpresonin që fëmia, i njohur si Head, të mund të dhihidhte pak dritë mbi situatën. Teksa po udhëtonin me makinë, ata nuk mund të tundin ndjenjen se në këtë histori kishte më shumë nga sa shihej. Dërsa oficerët të çuan burrin në stacion të gjithë u habitën. Oficerët e tjerë kishin pritur të shihnin një të dhëur agresiv ose të paktën një burr trupmadh. Në vend të kësaj, ata u takuan me një pamje befasuese, një baba që duke i sëmur dhe i prisht dhe jo frikësues apo problematik. Më pas djali bëri diçka që i zuri të gjithë në befasi. Ai vrapoi me shpejtësi te babai i tij dhe përqafoi fort, duke u shfaqur vërtet i lumtur që e pa. Oficerët nuk mund të kuptonin se si një djalë që dukej se donte të arrestonte babain e tij, mund të sillej në një mënyrë të tillë. Oficeri Michael nuk mund të duronte më. Ai u drejtua babait dhe pyeti drejt për drejt nëse e kishte keqtrajtuar djalin e tij. Babai ishte dukshëm i befasuar dhe i hutuar nga pyetja. Pastaj u kthye nga djali dhe pyeti Timin se çfarë bëri. Ishte në këto moment që Timi filloi të shpjegonte motivet e tij. Ai kishte parë në lajme se një objekt i ri mjekësor po ndërtohej brenda burgut të qarkut. Babai i djalit vuante nga një gjendje e rëndë që i dritnin duart dhe sëmundja i kishte kushtuar punën. Në pamundësi për të përballuar trajtimin ose mjekimin, djali u bë i dëshpëruar për të ndihmuar. Timi besonte me naivitet se nëse babai i tij do të çojë në burg, ai do të merrte kujdesin mjekësor që i nevojitej falas. Syndnimi ti nuk ishte kur të vinte të ati në telashe, por të gjente një mënyrë për të letësuar dhimbjen e ti. Dersa djali shpjegoj planin e ti të pafajshëm për të gabuar, u bëjë qartë se të bërtituar e babaj të ti ishin në të vërtet klith ma dhimbjeje. Nëna e ti i kishte lën jo sepse po lëndohe, por sepse nuk mund të duronte të dëshmonte vuajtjet e të shoqit, ose ndoshta jo ishte thjesht egoiste dhe kur nuk e donte vërtet burrin. Burrit ju rrudh fytyra teksa dëgjoj gjithçka. A i dinte që djali i tij ishte keq kuptuar. A i u drejtua oficerit Michael dhe i shpjegoi se nuk e kishte lënduar kur djalin e tij. Dhimbja në krahror që nuk i largohej kur e bënte të bërtiste ndonjëherë sepse i dhimbte shumë. Oficeri Michael shikoi fytyrën e sëmurë dhe sytë zhytur të burrit, duke dëgjuar dhimbje në zërin e tij dhe nuk e kishte të vështirë t'i besonte fjalët. Babai u kthye nga Timi dhe përqafoi përsëri, duke shprehur dhimbjen e tij që vuri djalin e tij në kaq shumë stres. Timi e shikoi baban e tij me lot në sy, i trishtuar që plani i tij nuk ishte funksionuar ashtu siç e kishte imagjinuar. Ai e donte baban e tij me gjithë zemër dhe nuk mund të duronte ta shihte të vuante kështu. Të gjithë në stacion u prekën nga zemra e kujdesshme dhe e dashur e djalit. Nuk ishte nevojë të arrestoi babai, sepse ai ishte thjesht një babai keq kuptuar. Oficerët e kuptuan tani se shpërthimi i djalit ishte një akt dashurie dhe shqetësimi për babain e tij të sëmur, që puronte nga zemra e pafajshme një fëmije. Oficeri Michael ofroi të çonte baban dhe djalin në shtëpi. Të nesërmen, dikush trokiti në derë. Kur babai i Timit e hapi, ai u trondit kur pa vetë kryebashkiakun, i cili donte të takonte djalin e vogël Trim dhe baban e tij në emër të qytetit. Kryebashkiaku u ofrua të trajtonte sëmundjen e babait në spitalin më të mirë të qytetit. Timi ishte shumë i gëzuar. Nuk mund ta besonte që vetë kryetari i bashkisë kishte ardhur ta takonte. Trajtimi i babait në spitalin më të mirë të qytetit ishte një sukses. Më në fund, ai mundi të merrte ilaçin kundër dhimbjeve që i nevojitej dhe filloi të ndihej më mirë me një herë. Timi ishte shumë i lumtur kur pa babain e tij duke u përmirësuar. Ai e dinte se sëmundja e tatit i ishte bërë një barr dhe u qetësua që më në fund do të mund të bënte sërish një jetë normale. E gjithë kjo, fal oficerit Michael dhe kampanjës së tij për të shpëtuar këtë baba dhe fëmijë. Edhe pse me një veprim të gabuar, djali arriti të shpëtoi babain e tij të varfër nga vuajtjet, por edhe veten e tij për një jetë më të mirë. Si do të kishte të reaguar në vend të oficerit? A mendoni se Timi ishte i zgjuar për të planifikuar një mashtrim të tillë? Ndani mendimet tuaja në komentet më poshtë. Faleminderit për shikimin.